Banorët e Maminasit në Durrës dhe fshatrave përreth kanë protestuar për problemin e ndotjes që shkaktohet sipas tyre nga një fabrik tullash që ndodhet në zonë. Ata u mblodhën në mjediset e jashme të fabrikës duke kërkuar zgjidhje për problemin që i shqetëson. Banorët shprehen se mosvendosja në punë e filtrave ka sjell ndotje masive. Presim që dalin këto drejtori ose pronari, nuk e di kush do dalin këto. Do të bisedojmë me to. Arsye më ndotje pra. Është ndotje pa parë. Mëngjes për mëngjes, është i njëjti avaz. Kalo, shiko, është e thjesht. Merë frymë, do e kuptosh. Është kancer. Në moment ja i ndez kaldajot, o gjakun të më thonë, vini vetë, filmoni, ta ndjeni erë në keqe dhe ta aprovoni. Nuk kapim do të dyrë dhe të vitaret. Vjen erë shumë e rëndë. Punojnë gjithë natën, pasaj në mjes i pikin. Ja 15 vjet, pa tani po punon me ritme shumë të larta, tani është dotja është më e madhe sa më parë. Tani është e padurueshme. Gati më po e mendojmë që me hi nga këtu se nuk jetohet dot. Nuk kap dot dyrë të dritarët. Tash mendojmë që ky të ndëgjej sot, kupton? Se po na hym punë që se ça vetëm thjesht ndëgjej sot, po çështjen e ndotjes ambient. Ata shprehen se ankesat në institucione shtetërore nga ato lokale deri në ato në nivel qendror kanë rënë në vesh të shurdhët. Panohur të shprehen se do t'i përshkallëzojnë protestat e tyre, ndërsa në mbështetje kanë shkuar dhe ambientalistë dhe panohur të postribës në Shkodër, që përballen me problematikë të ngjashme.